Shikues të nderuar, ne do të vijojmë tashmë edhe me një material për këtë mëngjes. Në këtë mëngjes ne kemi marrë një video mesazh nga kryetari i shoqatës Ulqini në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Xhemal Lanica, për rastin tragjik që i ndodhi 2 vite më parë qytetarit ton Betit Dermajës. Xhemali e ka marrë një letër të shkruar nga vajza e Betit, Adriana, ku tregon për gjendjen shëndetësore dhe rastin e babait të saj. Ato kanë nevojë më tepër se kurrë në këtë periudhë për ndihmën financiare nga njerëzit e vullnetit të mirë. Ne do të ndjekim tashmë edhe videon që na ka dërguar Xhemali. Me lejonit ju falenderohem në emrin tim personal, në emrin e shoqatës Ulqinit dhe në emrin e familjes së Betit Dermajës dhe personalisht Betit për kontributin e juaj vazhdimisht që po e bëni pa ndalur. E kam obligim moral, e kam obligim personal dhe normalisht t'i ndihmoj bashkëqytetarit ton dhe vëllaut ton Betit, e cili ish përballur me një fatkeqësi aq të madhe që mund t'i ndodhur çdo kujt. Atë për çfarë un jam sot këtu para jush, duhet të ndaj një story e cila më të vërtet më ka prekur në zemër dhe po ashtu besoj që edhe juve do t'ju prek. Sot kam marrë këtë letër, po kjo nuk është vetëm letër. Janë disa fjalë, janë disa rreshta që për herë të parë mbas aksidentit të cilës i ka ndodhur po ashtu që ka qenë me babain e vet, është vajza e vet, Adriana. Dhe unë duhet të ndaj këtë story që ajo e ka shpreh dëshirën për herë të parë ta flasë në publik se çfarë ka përjetuar dhe çfarë akoma përjeton ajo, babai i saj dhe familja e saj, që është më të vërtet e trisht. Me lejoni që t'ju lexoj këtë rast kaq të rënd që më të vërtet më ka prekur në zemër dhe më lejoni që të shpreh më të vërtet katëshmërinë që edhe unë në mbas kësaj videoje të jap më tepër vullnet edhe më tepër forcë popullit që ta shtyjmë këtë iniciativë edhe këtë kampanjë që të shkojë me sukses deri në fund, ashtu siç kanë shkuar edhe iniciativa tjera. Atë ditë po shkonim thjesht për darkë në Shkodër, në veri të Shqipërisë. Një moment i lehtë, i bukur mes babait dhe vajzës. Plot afeksion dhe plot lumturi. Por gjithçka ndryshoi për një çast. U ula për të marrë diçka nga çanta ime. Ula kokën, por në moment kur ngrita kokën, një makinë na kishte prerë rrugën dhe na kishte dalë përpara. Pastaj asgjë. Errësirë dhe zbrastësi totale. U zgjova vetëm, e hedhur më shumë se 50 metra larg vend të ngjarjes. Trupi im ishte i shtrirë, gjak gjithandej. Fytyra ime, lëkura ime e shqyer në disa vende, helmeta e thyer, rrobat e grisura. Nuk kuptoja asgjë se çfarë po ndodhte. Nuk ndjeja as dhimbje, vetëm zbrastësi si të kisha dalë nga trupi im. Edhe sot plagët janë aty. Më kujtojnë çdo ditë atë moment që gjithçka shpërtheu për një çast. Por pjesa më e vështirë tani më nuk janë plagët dhe nuk ishin plagët e mia. Pjesa më e vështirë në atë moment ishte se ku është ai, ku është babai im. Një panikë e thellë më kushtoi. Zemra ime filloi të bërtiste, po bërtisja për brenda. Po lëkundesha, po dridhesha, me këmbë të raskapitura që po me dridheshin. Pash telefonin tim në tokë, por për mrekulli ende po punonte. E telefonova vllain tim, Albanin. Alban, nuk po e shoh babin, nxito, eja na shpëto. Dhe pastaj për një çast e pash babain dhe aty nisi të merri. Babai im ishte në një kanal, koka e shtypur në tokë, këmbët përpjet, motori kishte rënë mbi trupin e tij. Ishte i palëvizshëm. Për një çast thash që babai pas ka ndruar jetë. Një imazh që kur nuk do të më largohet nga mendja. Alban, mendoj se babai ka vdekur.
i përsëritja këto fjalë sikur të doja të shpëtoja prej tyre. Njerëzit përreth me flisnin, me pyesnin nëse isha mirë, por nuk i dëgjoja. I lutesha, ndihmojeni babin tim, shpëtojeni babin tim. Ndjeja vetdijen që më largohej, tensioni që më binte. Duhet ju thosha para se të rrezosha, por fjalët nuk më dilnin. Dhe nuk mund të flisja. Ndihma mjekësore arriti në fund, por ajo që pash më theu shpirtin edhe më tepër. Babai bërtiste nga dhimbja, i mungonte oksigjeni, koka e përgjakur, dek të kishin rërë mbi të, krahu i thyer dhe i grisur, kockat në pa. Ndihmësit që kishin ardhur e trajtonin babain tim sikur të ishte një send. Pa kujdes, pa ndjeshmëri, dhe ishte çdo gjë e padurueshme. Mua më morën, më nuk e pash babain, me çuan komplet në një spital tjetër, në Tivar. Dhe atje përjetova ferrin, si çdo kush tjetër që e ka përjetuar përpos meje. Me lanë të mbuluar me gjak, pa me pastruar plagët, me thanë që dora nuk ishte e thyrë, dora ime. Por dhimbja ishte e tmerrshme, këmbëngula më tepër që të më kontrollonin përsëri, por në fund zbuluan dhe prap nuk e pranonin që dora ishte thyer, por thanë që pothuajse është vetëm pak e shtypur. Por pak ka rëndësi. Me morën 5 analiza gjaku brenda disa sekondave apo disa minutash, pa kujdes, pa dëmshëri, por fal nënës sime, fal forcës dhe këmbënguljes së saj, arrita të dal nga spitali. Ajo më shpëtoi nga një infeksion që ishte shumë i rëndë. Ndoshta mund të humbja edhe dorën, por atë që duhet të them të fundit, por asnjëherë ta them, por përsëri është një diçka e vërtetë që duhet të them. Mund të humbja jetën. Por sot jam gjallë, por e shënuar. Trupi im është i dëmtuar. Zemra ime edhe më shumë, por dhimbja më e thellë është kur babai im është në këtë gjendje. Babai im është i burgosur brenda trupit tij. Pse? Sepse 95% e trupit është i paralizuar. Kjo është hera parë që flas publikisht. Duhet ta bëj, sepse ai ka nevojë për ne, ka nevojë për ju. Ka zgjidhje që mund t'i japin pak autonomi babait tim. Ndoshta një ditë të ngrej pak dorën, të ushqehet vetë, të mbaj nipërit në krahun e tij. Por këto zgjidhje janë të kushtueshme për ne vetëm dhe ne nuk mund t'i përballojmë. Prandaj po ju shkruaj me gjithë shpirtin dhe zemrën që kam. Me të vërtetën që unë u përballa, që përballem, me dhimbjen time, me dashurinë time të pafund për babain, sikurse çdo gocë e ka për babain e vet. Na ndihmoni t'i japim një mundësi të dytë babait tim. Nga zemra duhet t'ju falenderoj. Prandaj vëllezër dhe motra, nuk mund të vazhdoj më gjatë sepse është një histori shumë e dhimbshme dhe ju bëj thirrje të gjithëve që të kontriboni, ta shpërndani këtë video dhe të bëhemi bashkë me forcat e juaja. Vizitoni edhe familjen e Betit në Ulqin, jepni kurajo, jepni forcë, qëndroni afër, sepse të gjithë kemi një jetë për të jetuar, kurse në këtë botë të gjitha i lëm me një anë dhe atë çfarë marrim me veti janë vetëm veprat e mira. Bëhuni bashkë, ndihmoni njëri tjetrin, sepse në një farë mënyre të gjithë ne jemi dëshmitarë që jemi nevojtarët e njëri tjetrit. Prandaj, diaspor, ti kur nuk u dorëzove, mos u dorëzoa sot. Ndihmoje Betin sepse ne të gjithë jemi Beti. Dua që Beti të ngrihet në këmbë dhe ne të gjithë së bashku të jemi të gëzuar dhe të vazhdojmë misionin ton
ashtu si shna ka hije neve si komunitet që jemi. Ju falimderit dhe pres përkrahje maksimale nga ju për betin dhe për të mirën e njerëzve tonë që kanë nevojë më shumë se kur në këto momente. Shikues të nderuar, ne ndoqëm edhe video mesazhin nga Xhemal Lanica, kryetari i shoqatës Ulqini në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku tregoi për gjendjen shëndetësore dhe aktuale të qytetarit ton Beti Dermajës. Ju mund të ndihmoni edhe nëpërmjet të dhënave që do mund t'i ndiqni edhe në ekranin e televizionit të UTA për ta ndihmuar qytetarin Beti Dermajës.